Oj xixëm xiz. Thashë dhe herën e kalume, ma xiza po bën ti se fustani. Faleminderit. Shyqyr që njeri shet qështu sene Është gjallën, është gjallën që shini. Mirë mrama, mirë mrama. Qysh jo na em? Mirë, mirë. Ku, kule qysh jeti? No bre, no. Këtë java po të livrit, se javën e kalume. Ai diçka po livrit ka pak, është po livrit. A, po livrit që herën e kalume. Nashta dhe koha, nashta dhe koha. Ka po të vetën. Po, po që qështu e bojna, kishe për mojna dore. Qa të grije? Po. Ku mi ju kallëzu diçka. Ha? Qysh kesh në shpi të nejtë, mora një gazetë edhe pe lexoj. Kur dërr telefoni, pe marr, qa me po, mati, ama mati, mati, nuk më ka thirr numri i shoqatës të burrave. Po, thash, hallo, tha, oj, da, da, hyrë, tha, mule, mule, tha se ka ndodhë diçka. Ka dole, bre, thash, ka dole një herë qysh jeni, jeni mirë. O, shpejt, tha se ndarje masive. U, qyqe, erdha, te thiri Kulën, thash, bënë gati se po vi, po të marrë me shku në shoqat. Shkova e mora e mule tu fluturue. Kur shkojnë aty, t'ishin kap një dy vetë, do ishin muri. Ka dole, bre, ka dole, bre, ka dole. Ja, veç jo thash, ka dal një bre, fol një qka u bo, kur ai njoni pi thot tjetrit. Ku ki marrë ti guximin me flajt me grun tem? I tha, po veç deshta me këqyr, tha, dallimin mes tonës edhe temës. Kur ky pja them, se së veçe, kisha kallxune. Ai tjetri po thot tha, oj dhe da hyrë, tha, hin dhëmë të gjumit. Qa me pa, tha, gruja, tha, me dashnor. Ha. Tu qu dashnori, u vesh, tha, dul. Tha, unë e tha, veç po këqyri pikthena grus, pja bëj, gru qka kjo? Tha, edhe unë u shokova. As ti, tha, ditën e mirë, as mu, tha, mirë dita. A i riu po thot, e kom marrë vesh që po më tradhton, tha gruja. Po, po. Se ku e more vesh? Tha se ja kallxova, tha një vic, ai debili pe dollapit keshke. Të shë i lozën, thash, i lash, e ti thash, çka u bo me ty? O, tha, hyrë, po më thot gruja, tha, po më do këtë tha që jetu shku me gratë huja. Tash, a je mëri ti normal? Unë me tonat me nzi po shkoj, jo me të hujat, nuk e di gjuhën. Andona, pa shqip. Shqip. A o një shuk i ti? Po. I thëmë qa ki mëri qa tu ka ma vi syni? Tha u reha, tha për një femën. Tha shihe ti, e me kon? Tha me grun. Ai tjetri aty një i vëcër që ke bllavush. Tha, a, tha, gruja jeme, tha, kujdeset shumë për kerin. Tha, shu, ani dhe bash mirë, qatë shumë, tha, kujdeset për kerin. Pak, pak, tha, shkon e shtrehet, tha, nër automekanikun. Me përcjell, qa po punon? Kujdeset mirë, bro, Po, dhe. mire për kerë. Po dhe? A unë e pi thëm, a gje me ti? Ta po merr gruja, tha m'ja prej djallit flokt. Po, E djalli, ja mam, nuk du mu mi prej flok, nuk du, nuk du me pas frizurën, tha si të babit. po. Kur kjo, ja djali jam, tha, du është, tha se kejt po thujnë që pigon kojshis. Po ai kanë thonë, gruja dreqin e ka shty në shishe, burin krevet, shokët e burrit në dollap. Ama unë s'mi kuptoj hiq. Ha. Hiq s'mi kuptoj. Me gra është shumë e thjeshtë. Nga një bura, nëse bëni një budallaki, i thuni, më fal. Ajo i dhno, ti i thu më fal. Nëse ajo e bën një budallaki, ti i dhnohesh, ajo i dhnot, po ti prap i thu më fal. Barabar. Ja bëj njëni tash, e ti oj qyqe qka ki hi atje si në qysh njëni, si qështu? Tha, mu tha po hin tha gruja në shpi dhe po më thot tha, ta kom rrok kerin. Shi. Po ku ma roke më kerin kur ti nuk vozit hiq? Tha me qekeq pa hiri. Qysh mëre me qekeq pa hiri? Po tha pa hiri, tha se nuk dilshe pej Facebookut. Ma të çuditshëm se burrat nuk ka. Ha. Çarapat në fijok që janë, nuk i gjojnë. A dashnoret me sy mshel i gjojnë. Ja, ja, mos fol ashtu, mos, se nuk bën e fol, se nuk është ashtu, se nuk janë krejt njëjtë. Po? Një fjalë e urtë popullore thot. Çka thot? Hajt, më Thot, shmi ditë hajt, çka? çka? Të Thot. flasësh pak është mençuri. Po, pra. Të hash pak është shëndet. Të flasësh mençur dhe të mos flasësh fare është paqe. Ah. E kemi kaluar në një moment tjetër promocional. Ajo është Mirë Mirë Oj xixllujk, oj xixëm xiz. Thashë dhe herën e kalume, ma xiza po bën ti se fustani. Shqyqër që njeri shet qështu sene Është gjëllën, është gjëllën që shini? Mirë mrama, mirë mrama. Qysh jo na em? Mirë, mirë. Ku, kule qysh jeti? Në bre, në. Këtë java po të livrit, se javën e kalume. Aj, Diçka po livrit ka pak, është po livrit. A, a, po livrit që herën e kalume. Nashta dhe koha, nashta dhe koha. Ka po të Çka, vetën. Po, po që që të bojnë, a kishe për mojnë atë dore. Qa të ngrije? Ku, ku mi ju kallëzu diçka. Ha? Qysh kesh në shpi tu nejtë, mora një gazetë edhe pe lexoj. Kur thërr telefoni, pe marr, qa me po, mati, ama mati, mati, nuk më ka thirr numri i shoqatës të burrave. Po, tash hallo, tha, oj da da hyrë, tha, mule, mule tha se ka ndodhë diçka. Ka dole bre thash, ka dole një herë qysh jeni e një mirë, o shpejt tha se ndarje masive. U qyqe, erdha, te thiri kulën, thash, bënë gati se po vi po të marrë me shku në shoqat. Shkova e mora e mule tu fluturue. Kur shkojnë aty, t'ishin kap nja dy vetë do ishin muri. Ka dole bre, ka dole bre, ka dole. Ja, veç jo thash, ka dal një bre, folni çka u bo, kur ai njoni pi thot tjetrit. Ku ki marrë ti guximin me flajt me grun tem? I tha, po veç deshta me këqyr, tha, dallimin mes tonës edhe temës. Kur ki pja kem, se së veçe, kisha kallzu une. Ai tjetri po thot tha, oj dhe da hyrë, tha, hin dhomë të gjumit. Qa me pa, tha, gruja, tha, me dashnor. Ha. Tu qu dashnori, u vesh, tha, dul. Tha, unë tha, veç po këqyri pi kthena grus, pja bëj, gru qka kjo? Tha, edhe unë u shokova. As ti, tha, ditën e mirë, as mu, tha, mirë dita. A i riu po thot, e kom marrë vesh që po më tradhton, tha gruja. Po, po. Se ku e more vesh? Tha se ja kallzova, tha një vic, ai debili pi dollapit keshke. Që shë i lozën, thash, i lash, e ti thash, çka u bo me ty? O, tha, hyrë, po më thot gruja, tha, po më do këtë tha që jetu shku me gratë huja. Tash, a je mëri ti normal? Unë me tonat me nzi po shkoj, jo me të hujat, nuk e di gjuhën. Ndona, pak shqip. Shqip. A o një shuk i ti? Po. I thëmë qa ki mëri qa tu ka ma vi syni? Tha u rreha, tha për një femën. Tha shihe ti, e me kon? Tha me grun. Ai tjetri aty një i vëcër që ke plavush. Tha, a, tha, gruja jeme, tha, kujdeset shumë për kerin. Tha, shu, ani dhe bash mirë, qatë shumë, tha, kujdeset për kerin. Pak, pak, tha, shkon e shtrehet, tha, nër automekanikun. Me përcjell, qa po punon? Kujdeset mirë, bro. Po, dhe. Bile për kerë. Po dhe? A unë e pi thëm, a gje me ti? Ta po merr gruja, tha m'ja prej djallit flokt. Po, E djalli, ja mam, nuk du mu mi prej flok, nuk du, nuk du me pas frizurën, tha si të babit. po. Kur kjo, ja djali jam, tha, du është, tha se kejt po thujnë që pigon kojshis. Po ai kanë thonë, gruja dreqin e ka shti n'shishe, burrin n'krevet, shokët e burrit në dollap. Ama unë s'ju kuptoj hiç. Ha. Hiç s'ju kuptoj. Me gra është shumë e thjeshtë. Ngoni burra, nëse bëni një budallaki, i thuni më fal. Ajo idhnohet, ti i thu më fal. Nëse ajo e bën një budallaki, ti idhnohesh, ajo idhnohet, po ti prap i thu më fal. Barabar. Po ja bëj njëni tash, e ti oj qyqe çka ki hi atje si në qysh njëni, si qështu? Tha, mu tha po hin tha gruja në shpi dhe po më tha ta, ta kom rrok kerrin. Shi. Po ku ma rroke më kerrin kur ti nuk vozit hiç? Tha me çekiç pahiri. Qysh more me çekiç pahiri? Po tha pahiri, tha se nuk dilshe pej Facebookut. Ma të çuditshëm se burrat nuk ka. Ha. Çarapat në fijok që janë, nuk i gjojnë. A dashnoret me sy mshel i gjojnë. Ja, ja, mos fol ashtu, mos, se nuk bën e fol, se nuk është ashtu, se nuk janë krejt njëjtë. Po? Një fjalë e urtë popullore thot. Çka thot? Hajt, mos më di çka. Hajt, çka? Të flasësh pak është mençuri. Po, pra. Të hash pak është shëndet. Të flasësh mençur dhe të mos flasësh fare është paqe. Ah. E kemi kaluar në një moment.